ثلاثة بيت ما حق تبي بوني اسمع له بيطبن فراح يعني بوني كريت اسمع له دي ام شو مي بريفيليج هو اي ني ميم جاي نجز ايش تو سان ايش تو نو جاي نجز والله يا زلمه تو هوبين فيرجينيا تيدي نيت ماي لوف برو ام اون سفور باك جراوند هي شو اكسبيرينس اه شو صار له بالباس سبيش يا والله شي باك جراوند اندريتش كي Andalim këtë të kuadri, vështë të kamë, ndalo. Edhe na të kërështë të kamera. Të borë jakë shumë background-i. Edhe ka hevë që të kamë. Ej, një men, bëllim ma zë video 2 ore 45 minuta, këna me gjithë. Bëllim ma, bëllim, bëllim, bëllim. Hej njerës që kojë ma goni, edhe mirë së ardhët me një video 3 bashkë me... Me krejt, never. Krejt, krejt, ma mirë përsemi. Me krejt, jena propi, jeni sëm këton, jena me Arizonin, jena me Fatonin. Jo, e bona veç tyren, se t'i... E se isha konë në pare, se isha konë t'i... Qa t'i dhe bona... E kuptoni prej videot që i kena bon me Arizonin. Gjithashtu i kena edhe Adriatikon, edhe i kena Albionin. Të madhin... Pun intended. Noni, noni. Kështu që i jena me një reagim, t'it's my love it. Kuku jem ka i mësk, mikro, kuku që i më ka i bëjune. E që ta të bëj minus. Ti në këto ato zonat me që i kena bo për gjimë kallë. Kështë që i në meni video, meni reagim të të më lovit, të bashkë në shkopin ato e këqyrë, kështë që para se mi anis reagimi, dhe një qka do të me bo, like nësë ju bëqen, edhe subscribe nësë jeni tri. Subscribe i ka ne, like i ka ato. Edhe tash vazhdojna me videon që është 2 ore 45 minuta, po i ka 2 takime, kështë 2 takime ka gjithë ore 1 ore kena tekt, se vëtë se kena këshyrë në YouTube. E kena pa krejt, besoj, unë në punë ka. O është takimi i lërzimit, apo? Po, edhe takimi i berat. Të dyja i kom pa, unë jam fan si zjarë. Edhe unë. Ashtë qare, edhe është videoja djemë të qartin edhën, takimet e beratit dhe lërzimit në dzinsin debatet. Të këshirë më shto, it's my love blade, një e këna njësë qash me dy shifra. A thu pëse e që artë në djenë të erëzë? A thu pëse ta kime të beratit dhe luzimin dhe të lëbatë? Ej, ajde me janizëm. Se di, ma e shojtë. Ajde me janizëm, ajde me janizëm. It's my love të rodhës, është i dhejti me rodhë. Ej. Edhe në këtë emision prapi kem kandidat beqoret ma të pamshëm shqiptor në Kosovë, e kem analistin kreatorin e modës, a me thonë që ashtu ajo? Po, ashtu. Dashnër Aslanin, si dhe analisten e takimeve të dashuris, e cila po i analizën djemë, jetë mira, jetë mirë. Fërtë ma me qeftë kisha po që atë jetë ullënë, se që po ullë është të. Djemë, mirë së erdhët, duartë rëkitje për veti. Vajza bukuroqe, mirë së erdhët, duartë rëkitje për vajzat. E, është një parkodi i veshjes që duhet zakonisht me u bo këtu në emisione për ty erë sonde. Në epizodin e vajti ka në... Kodi i veshjes në epizodin e dhe qyre erë za që shumë veshjes. Bravo, erë, mirë mirë, ka për gres, ka për gres, ka për gres. Na kje orë sot e veshjes në sinë sport kështu me trenerë ka? Nuk e dina shta kum desh pak ma shumë një vetja se një të në përdeshme one nuk më i minxerë fjallët më konë një përse. Njëtën e përdeqme, e qëri shminkat. Qashtu njëtën e përdeqme, zdo dhe të shto. Qo, dhe dhe qashtu. Zdo dhe të shto. Trener ka është. Asnon, ja. Trener, plus edhe në fitness për ka shku në takimi me beratin e latë ugur me shminkat. Qashtu është njëtën e përdeqme, njëtën e përdeqme, qashtu është. Personalitet tjetër, për shembull, qofse i nina rahatun edhe mu jenë dhe mu shprima rahat me djemë. Po, po, kjo është emisiona, vede para publikut, para 500, 600, 700 mi vetëve. Po, a dhe bona petë rriqysh mutë të më këvenen. E qëfë se publiku thot që ka odalë kjo kështu si sportiste? Atër ju më veshën e jo publiku. Je vesh keq? Po, në desh nuk më dollë mësë me respektu publikën. Që që unë jëmë rahat edhe... Ka me rrë po votë. Në është i ka mitë kështë të pire. Bravo, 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 që ajo ke përgjigje shumë e mirë. Edhe këtyre që ka bo këtu që kena bo paus dardin. Se dhe në ajo. E, a pot, a një të që atash? Bravo. Ku. Ej, bravo dard. Takimi të fitness e kam bos. Me verot. Jo, në fitness e kam bos. Se ty zbjen në rosti me dol me mu që ashtu heq. Fitness e dhe në bos. Sport zonë me ty heq. Kjo apo të skenes. U munua me të nëzirë, e qurë. U munua me të nëzirë. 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 U munua me të nëzirë.
O Birbir, në nëllët në zirë mërë. Ali Birbir. Jo që nuk gjerë absolut, hec. Bravo, Ali. Kër të jemi të full, nash ka jemi në kohë. Alinjo. E ki sënë të furt mund zirëti. E ki sënë të mund zirëti. Po ishin apër Google, edhe po mësëshin thonjë, edhe po vishin për shprejshin këto në emision. Basu të vitë. Google. Google. Tash nuk është, ma Google është. Imaginata në një ndihë. Google. Pa na është, ne? Okej, dhe mund të kisa si drop në qohë, me t'ja fut në vetë. Kjo që nga vitë të para emisione, më në shukruje me më sukcesë. Mon se shkruje që se bën që atë punën me sakit. Shumë intervjisa për ti mje ka përdur. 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 Shumë intervjisa për ti mje ka. A dini pse ndodhen këto sende në këtë emision? Sepse jemi real, jemi original. Sepse i vetmi emision ku nuk kemi kontrata produksioni me asnjë prej kandidatëve. Është e vërtetë? Balan. Bërbucën, njën të pas kontrata, probleme me kontrata. A tis, po gudzoj me folja ta kulqo, pa kontrata. Edhe tash këtë s'kam kontrata. Se ja në emision rilë, e të përpuzë në fjetë rilë. Pas shkripte dhe tash ka me thonë qyre këto, s'ka kur gjokë. Kini kontrolën në të qenë bora. Bora, bora është. Më zithu qenë. Qenë është? Jo, s'kena, s'kena. A kini kontrata? Jo. Jo. Sepse gjithka është pa plan e program. S'kena, s'kena. A po me të thonë dishka? Urdo. Ma sporin në resh në karakterin tani vishën. Që që veshja nuk ju bën njeri, a për të njeri? Ka për të kërë shesh, po që e po të kopër shqipit. Ma, ju si për shqipit, e dina të kosh, ma sporin re që karakterit, tana, që shmu si lë me një femë të në meru me veshja, më rëvesh, se veshja a pika fund, okej, ba zonë që po në pindë njëke, a mo, qka? A se ti nuk lejot në misë në mërë, ka për të shkruzit, i karera. Bajam, më falja. Ti e dol me trenier kan takim, Bajram. Po në takim s'ko lidhe, po në emision në të se nga shepi shtë takim e një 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 plus. Po në tash kështë e po të më mështi erza me ngoa, pëte, na i kur. Ej, Dard. Ja po mirë, po mirë. Dard, Vljosh, ka ja me... E falë që ndërpres, Valoni thot nuk ka skenar, edhe unë i besoj, brudha se shumë palidhje o të u bo, tash emisioni me skenar, shkët me bo. Ski zhonsa. E besoj një që përshim. E besoj edhe unë që pa skenar, u shkët se. Kupto! O, kap nuk pejt, valoj, se kohen ku më kapë. U shqisi e më të kapë, ty, valoj. Së malat në kërë një fjoj, valoj. O, valoj, me vëmë bëtesh, më të kapë, dhe e për të. Qeci, a të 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 Me bëmë desh në motokop. Sa e për të? Ato të desh asë i le. A të rritë e lotrat? A për të vjesh këmë të lotrat? Kur du, onë që e më bëjnë anë i ma hunger book. Ja, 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 ja. Ha, notë. Notë. Oke. Në gona shë e ty. Ja, ja, ja. Shuhi, ja, shuhi. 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 Me në gonës shë e ty. Në hotel. Dë më thonë këtë gonën e ka shuhi. Jo, se gonëja ka thonë. A do me ku po thonë me shku, e Dardi jo ka përgjin në hotel, me Hungerburg. Po, ama në hotel me Hungerburg është. Okej, teshat, janë trenerka, janë chill. Ta Shqipio e kalëzoj dishka në Zvicër, në Gjermani, kas mos i kam pas shumë problemet me njerës që ka janë shkollë, se në shkollë veç janë të shku me trenerka. Kam pas te për probleme, kanë thonë qysh vënjë në shkollë me trenerka, kanë dosh minal, ama kjo ka dojnë tash shumë stil. Kush i ka fajt, reperat e sot me i kanë fajt, që trenerit ka dion bo aq in. Ama, e di shka ka dosht... Reperat e sot me. Unë jam reper i sot të. Reperat... Po se o prej Zvicër, se di mishi. Ama kjo e mirja mua, disin duke një si dikush i familjes, kërën vjen mu prej jashtë, edhe janë isin si ligjeratë. Dhe lanë Zvicër! Dhe lanë Zvicër ka problem shumë e shkolla, njëtë edhe ajo... E dhe që shte janë në po? Në ndimin mi vesh. Vesh Erza,
ishkan mirë me vish ato, e me orë këtu mrena. Se... A s'lash unë, po të rrëna dhe shtë rëgjështu se miri. S'du më rrëna. Mishë të mirë, respektohet kodi i veshës. Dhe më thonë lullit. Kodi i veshës se diskutum dhe më thonë për tërmen, nuk do të lehoj me dhe pse thamë nuk kemi kontrata, nuk do të lehoj mo me u vesh, pa u konsultu me produksionin. Ta shetutje, ta dini. Jo me në orë këtu si repira, se na për emision të repirave shkojmë te Black Johnny, që pa Johnny Black? Johnny White. Ja, jemi, it's my love. Urna. Se kjo, a di së kërë kërë, së kërë Aslan Cora i brodi, to është një unë i qatje, po shtu, një një farë ftyre. Aslan Cora i brodi, a njëni? Ja. A njën? Jo. A njën? A njën? Ja. Asti. A zëllë, unë e gjodi me brod, se unë i kom një varë osin brod, po... Po bodet, po pse po përmenin emra kur publiku nuk e dina? A e njëtë? Vecë me tonë të kërë gjafshëm me marka. A që atë pore dëshje me bon, kishe për një me jetë nga pyrë të vlo. Po më nësha me më mëndua Aslan Zora i Brodit. A dhe që shëpone Aslan Zora i Brodit, a ditë të se na, ki publika me zona, po me di me ku, që me kërë me bërë në slemë. Qëndresh, lise. Snore, to maqinë e rrimë, mëso kjo vlo. Maqinë o kjo valo. Valori tha qëndresh. Ale Qëndresh. O, unë foli shka di. O, pse po foli ti me mua njëri? Ti, që 5 emisione ke foli ti mua. Hesh më fal. Ka të ndor. Qeci. Ti pjesë të mikrofonin goj. Mos kreme do mirë të publike se të prove. Qeci. Ole poshtë. Mikrofonin goj tashti qashti. Muzafer. Mikrofonin goj tashti. Ti pjesë të mikrofonin goj. Muzafer. Kërkush kërkush. Qele gojan. Asni zonë mështë anit të fol. Asni zonë mështë anit të fol. Se kam mikrofonin në njërë sa shtim b***h, pa mora berë. Ha, në gjithë përvoj një dhune dhe kur të gjithë vetë njërë së të misionit kërë. Bro, 12 minuta e misionet dhe dyherë jonë të ndalë, shumë për me njësë prapë, ka plejë këjtë e misionit. Ose për në këtë mëse si të këtë pjesështë, që e ka në u këtë ko pa lidhje. Pse të mu ko, mu të bërë për skënor. Dikush reagim o të bërë këtu e në që zonë, në tje i mbushet Alo, alo, duhet me këshirë, po e ri, ta shtim mikrofonin në bosë. Sa të japë shambull të mira? Falë brivë, rrimjore, sa me falë në tonë. Janë propozu dhe në bo, është jetë mira cila ka ardhë nga Zvistra për t'i bo tri takime. E ka posë në dëshurë në bo tri takime. Se ki orë bëjtë në Zvistra dhe është për mu? Të shpejta me djemët. Në kanë bo dhe befasia dhe dhërata. Një par brek Luli ka marrë për mu, po nuk i ka pru ato brek. Të shingon tanga e kja bikë tërve. Të shingon tanga e kësha... Shko bajnë të kalzaj. Shko bajnë se ma artë, nuk i di a ki brek atë. Shko bajnë të kalzaj e nga ka masko. Ato nuk ken tanga, në kamie e kash ma gjona për nga për mua. I ka kalzaj e ka masko. Madini është i madhë. Madini është halokë në grejnë dhe jam a i preferumë. A e shkojnë ambanjë dhe kanë zëjarë këma s'kondë. Do të ashojmë takimin edhe këtu, ju keni pa dikush dikush në YouTube, po do tjetë pjesën emisionit. Si dhe mos fansave të lullit ka pëllqy të i për, kam bërë shumë video. Ty këshu vid... Veç pak se janë të bërë të i ka dolë gusha. Jo, janë fansa. Se rëzishë janë fansa, se aj kë lullit ka... Ma shumë se lullit edhe për më duke berati nuk ka kërkosh fansa. Kësi faqët fansave. Për takimi që do të një. Faqët... Në Instagramu në fanpage kam për lejë mësa se ne. Fanpage-a, fanpage-a janë fansa. Njerës që ndjekin lullit... Po menuin gjysore, pa që po ndërë jetë mira, po menuin gjysore për me ndërë një fjoda, vedet? Një sen që atë ishtë ta me përmenë për maherët është që Lulli tha këta menojnë gjysore për me a thoni fjalli. Par menojnë atë në menojnë... Tu menojnë Geli, nuk e tha mendimi. Ama kë, kë vetë nuk menojnë nga vëdhe nga. Për që ato e dojnë misioni ka fjalli shumë njëra, vëdhe në se. Po. Jo në të menojnë atë që ta. Jo në të për atë, për që ato. Për që ato, s'ka nevoj më menojnë atë sen. Spontane jënë, që ajo është e mira. Për lullin, dhe ishe mos më kap mua. Se më kap, gjë mua. Dhe ishe mos më kap mua, mos më kap dhe. Se këndra fasa, se jënë adorus. O, ole, e s'ka fasa. E një sekundë, se këndra fasa. Dhe këtë i gjithë, ku t'ju kohë, e t'i shkohë. Një sekundë, jemë. Në respekt, jemë. Në kimë, bre. Dhe t'ka të njëtë mija që jënë i djemë shumë matë mirë. Ju jënë i djemë shumë matë mirë në takime, se sa që jënë i në emision. Jetë mirë, urna. Si kështë qorë të përdojnë, mas ka mirë e nga borë. Zbaj takim asi me trenirë ka nga për borë nga për asi. A përden, unë e baj takim serios. Se këtë takime që jam kanë këshyri i kanë kesh njerës.
I kam bo me qen, i ka... Bo me full të shkipur të kimin me së të dhe? Atër! E ka kë qenin bë... Let's pulling të... Olër, dikë ka ki me tu, a boj të me... Lujti, babo, ki Minds My Love pe kejt, babo. Momentalisht, Lulli është ka tregojt Minds My Love. Ole, nuk goj perfum! E, jërë! Nuk goj perfum! Do të shkojmë takimin! Shpendoma, kej VIP, shpendoma që tove të me shkojmë, shuj! Do të shkojmë takimin e Lullit dhe jetë mirës, edhe do të themi prapë këtu në emision. Oke. Takimin, nëse se keni po, e keni në description, linkën e po në description. Faktisht dytin, si pari është emisioni Plot Nis My Love. E keni në description nëse dërëm e këqyra aginin tëmë. E keni këqyr? A bon me të përgjith në mërë të fansave. E kena po, abrë da vazhne. Kalzama, e kena po, best part që ta kemë nëse po, të shka, që duna me ditu në përë vazhne. A, po, është... Që dregoj, që dregoj. E cëdi ta kemë shukë? Është kshirish. Auli me jetira. Rastësisht kalon ka çish kjo dhe hinç aty apo? Rastësisht hinç aty. Andi çto? Kan çe ta tregoj e kam kanal. Fucking çalo. Later. Pande çon. Me që po me dhe takimin edhe do të analizojmë të gjithë së bashku, ishte një takim shumë i mirë, edhe në butik, po edhe dorka. Ndoshta veç pse për shkak të arsyes se nuk ka me pas lidhje dashurisë në këto takime, ndoshta edhe ka një përparësi që kjo Hejes çka ka jo vagoni. Mundet me fol pak më shklir dhe me bë pyetje më të lloj-llojshme. Ai është si Mitrovic. Hejes çka ka jo fatoni agoni se ke lan këtë reagim për shkak se agoni momentalisht nuk ria është ria. Nuk mundet për shkak se It's My Love in tash do vëm reagim çka jam të thonë. Ti e ke mësu këto prej vogël, shumë të mafru. Po se shekti në të ndetë 1 meter e gjysë katëror, 8 veta. Lull, ti deshte më thonë që ti e maj bukën i misën përsa qka ke pyte shpesha për qa? Jo, nuk u kënda të aspektin, po u kënda shtyja që se... Që me thonë? Se qka deshta me thonë, së pëdu me thonë. Se kam pak shirë me këthy përgjigje, kur bojna fyqje. Po më desh me bojnë pak ma interesant, do me thonë takimin. E këm shtu që atë fjallë, se kjo e ko me ndimin e vetë, me në kryjë të soj swimi i. Po thjesht këm desh me thonë një thonë, do me thonë që me bojnë pak ma interesant. Nuk u kona i qëllime që kjo orë special për mu për Zvicrës, pa këm bojnë pak ma interesant takim që njerës me menu. Për me bëjnë më interesant. Për me bëjnë më interesant, që e është arsion. Po. Edhe, okej, okay, edhe një pyetje tjetër e pota. Hajde. Pse vajza për shkak me zgjedh rroba në butik të mashkujve? A? Okej, okay, Bajram. Hajde. Hajde, Bajram. Unë e pota me thonë respekt për çokoladën e Zvicrës, se u kallëzu shumë qike mirë dhe qike ma, dhe me thonë ta ke me Luljen. I tha çokoladë e Zvicrës. Ato është të dhe rrisa për masportit. El Dorado i ka thonë masportit. Qokoladë Zvicrës t'i një parfum. Oj, qokoladë Zvicrës. Ma faqë që mundës të të. Kush be? Unë! It's my love you, it's my do! E ka respektu Lulin, po edhe Lulin e ka respektu. Gabime tone që ishë në takim me Lulin, janë se si janë taku, dhe me thonë, ka hi kuj pari, dhe me thonë, Ljakaj, nuk e ka respektu këta, mja që i lderën për shemëll, që shë ka vi kjo përsham mjë dhëmë për parësia, soj nësë është respekt. Njejt përsham më dhëmë në lokal, kur ka një, okej, blejtën që ka blejtën aty, do të isha, java kjo rrubat kesën kësojna, adin, ajo shumë mësë respekt, java në dërë, edhe plus e la me dollë, du li pori kjo, apet sa apet edhe prej lokalit. Kur kanë shku me hongër buk, dhe me thonë atje në restorant, i ka pritaj djollit e dera, kamarjera qka është, edhe kjo ka një pori edhe aty, dhe me thonë nuk e ka respektu edhe aty, që do me thonë i dhëmë për parësi femnës me pollo që po e na pelëndën dikosha diqka me posë për para parasysh që ka shpotan edhe te ushimi diqka më falj ani tani ta krynje edhe te ushimi kër ja kanë servu atë ushimin kë që është thët një fjoll që grau më vëdin që me thonë shqiptarës kështë nuk e ka respektu dhe me thonë aja me fillu e para po kë janë nisi me hongër garanti shko nëndë ku me di Pes mos respekta më shumë me vene ka dhonë komentin. Mendoj se që ajo o konë
Edhe çat pyetje në. Pikat kryesore të takimit. S'ka fajto ani. Po më përgjigjesi mirë, domethënë kështu. Valinjo? Po. Çera sa i përket takimit, takim apo lidhje, mo unë televizion s'kam bokuar. Çi bëu po të replik më herë se më ardhi çe takim u kon 10 herë më mirë. Më kanë dhënë dy tekstra më shumë. Të fillu për shukit temë, se së përkanë që me thonë, po do të me thonë, anë e pi Haverd, okej? Okay? Të misionit, këmë ka dhimë që ka po shumë në lagë, aja zdi që ka thejë, kemë ki respektu, në ki pritë mi pa qëfarë, gjithë që ka posë, vishë respekt s'ka posë. Këj vishë nuk u që si Ronaldo, si u! I qatë po këtë, si ka po. Malini është shumë i malë, Malini është... Po për shka ju ka po këtë të Siu! Ne përshkaj për kohë. Të vishë respekt s'ka posë. Këj vishë nuk usë si Ronaldo, siu! Suja qishë është. Shumë palje, e vëtë qishë. E, Valinio i madhë është. Valinio s'ka ma ma. Me gjendë është. E mu ka dhimë se shumë adën e ka shuizu kulturën kjo, e vëtë qishë. Adën e o më mënejke me du minu që dhë qysh. Qëke shumë balive, kje më ka dhim, dhe përdi qysh. Shumë një analizë për showë e ke buha një dhe. Po qështu e ka bu, a u qështu si Ronaldo. Po më nëva që Ronaldo arnerë, për Lisbonës. Ja blokua trunën që e me që a veni. A la mos më ndërpreje, a Djegi a? I Djegi. Djegi Miza. Ja, ja, po Djegi edhe farë, qysh ja. Ja kishë vëzu kulturën qikës. O, e kryve, jep ja dinit mikrofonin, tung. Kë, edhe njetën rrë. Ja, më gëtë, shka, të ne fujtë. Ej, ej, unë e vendosë, jo ti. Njetën rrë. Ja, më gëtë, shka, të ne fujtë. Ej, ej, unë! Qa tha? O, më svali. Kështë asë nuk u të rrëvë. Ej. Valinjo? Valinjo. Unë e vendosë, jo ti. I kishojt, të dyti kishojt. Në një të nëra, ole kjo probleme krye ko. A po këpëtër? Që ki trunë blokume din kejt? Ja, ja, smunë të onë mësë dhe njëve. A po këpëtër? Se më konë së zërhyu dhe kejt. Lull, një sekundë. Ja, vend tjetër, vishte mi. Se po vend vetë. Mësë vishte mi. Ja, vend tjetër, në vendin e Valinjos, do të mbetet karika thotë, sepse Valinjo do të delë. Valinjo do të delë në votim, a do të amojmë ajo? Bravo. E pëse vëneve, ta që kanë ndërhyjë? O, mësë ndërhyjë një sekundë. Valinjo për i qitë kam votim për me qitë. Pse? Unë e mendoj se Valinjo shtu ka patë drejtë, aj që duhet dalë në votim, edhe jo veç dalë në votim, po direkt dalë është Luli. Po, direkt. Po, edhe unë jam për Luli. Në bajtona shumë Luli do më thonë, shumë njeri i pa matur, edhe shumë njeri si më konë të ushty me të nërë vla. Jo, do më dhëmë, kjo pilaf do mbeti që është shumë i famshëm që është në për televizionet që të të gjekë në televizionet. Jo, jo, po përët, kjo përta që jemë televizionet që 10 vjetë. Për të rësojë që 10 vjetë televizionet du është me ditë më matë. Këta zë banë me ditë së më bëshmujnë më matë, se ta zdinë në televizionet, po këtë 10 vjetë në televizionet edhe së po dinë më matë. Ama, këtë me hek, Valinë mos me jetë. Valinë njo, unë të kisha thonë, qitë në lullin, valla se në gërdhiti. Kuj, po t'ja nisi me dënime në rënjort. E vendos publikun, unë nuk qes. Suma qët, unë nuk qes. E dhune për provoar, a? A di pse, a di pse, a di pse. Sepse ta heka mikrofonin edhe ktheve prap. Ta heka mikrofonin more tjetër. Nusë e mërë. Jove në tjetër kemi dalë vëtim. Veç pak ta... Publiku vendos, a di mëjtë. Nuk e marë para sysh. Publiku, gjë që me këshën e videot, më zga bëni me vëtu valinë me dalë. Po. Kur vesh përmendimin e Valinjos që më bën, po. E vlerësojmë publikun, se këto ka thënë këta e folin pe notë, se oni po. Është takimi i mirë, ajo Valinjo tha, jo, dy keç. Heq mos fol me ato. Qyre, nëse është në përsytë vet keç, nëse është diçka, adin, aje ka pa prej një tjetër anë, unë e kum pa një prej një tjetër anë, se unë jam kanë atë, unë jam kanë live, unë e kum shku atë, unë e di që shkum shku që jam këthy, edhe për mu u kanë 100 herë ma mirë live në takim se sa këto. Se perfekt nuk është kërkushe. Po. Nëse kë nuk ka donesh me çat shumë famë që do të më kanë më perfekt. Din, po shumë bukur e kryt jo. Po, di. Din, këta duhen më mbrojtësi. Okej, kur recording çu pas 3 minuta. Po takim, din. Falën. Din. Për mendim të amin takimi u kont i mirë e Lulit edhe Liet Lirës, ama edhe veçka mua më ka prek pak çaj Osane, veç pak çaj respekt, te kish bëu çat respekt me hap derën ose me bo diçka ma shumë, ishkom perfekt. Ama përgjithsi i dyti. Përgjithsi është i mirë. Okej. Për mendim tamë. Me tradita shqiptarëve burri gjithmonë hes përpara, më thon marr thjesht përpara femnës. Okej, çto na është akon boga bem, edhe jam me dinin, okej? Okej, është gabim po doin dy vet. Thjesht përgjithsi u kon mirë.
këta, okej, okay, i kërkojnë dijes publikisht që e kom bo këtë gabim. Po këto që po folin, këto dy, këto s'kan kur far karakterin kryt vetë. Po su ka për neve, kur far karakterin. Po su ka për neve, se po tjerë, des dhe shka me folin. Folin mirë, edhe nuk mund mundon me qitë pozit. Nuk mund me shmishti me zërë me folin. Shka ko që po drejtë gabimin e vetë. Kjo në gabimin të me pranova. Njëjtin sen e tha Bajrami, njëjtin sen e tha Valinjo, edhe njëjtin sen fund e tha Dini. Po ja, mam, ka... Edhe kys bon, te Dini pajtohëm, unë i kërkën gjithës jam kon gabim, po top se folim, po mi për njëjtin sen. Po dhe, top jemi fakti që ka po për me kesh, edhe plus kam pithon shumë mirë po unë, ky po thot, në falë që i kombo që ato, po ky kanë karakterin e kesh. Këta dhe, shumë se, adhe, se, s'ki nevoj, adhe, dhe që po falë dhe... A ta dhe peleftojnë? Fun, çu po thon ti. Bravo. Çan ndo, çan ndo. Mirë, mirë. Ai na mirë. Sumo kozo valon, sonë e pranova gabimin tan. Okej. Po skolide. Po minutë pishtoj fjol, shkanime të toje, edhe farqë ropa kanë vesh i kanë kshirë. Edhe kanë të drejtë. Edhe kanë të drejtë me pas mendimin e tyre. Po edhe që ropa ti kanë kshirë me të toja njëri. Se po diak. Pas po mujt me thonë në kesh. Se po diak. Takimin e këtij jo. Ske po kesh kur gjoj, shme mujt me thonë. Po jo, mara pse takimin tonë. Aba, këtë këna drejt me janë menime. Për shto është të emisioni ma i përfonën, si krejt janë ka jepë menime. Këtë vërshon së më guzo, ku kush me fuq? Adin, si pas lullit, nuk bënd kër kush me janë menim. Zërëm ja pëjtë ti, zërëm ja pëjtë. Ja, vëshja, vëshja, vëshja. Që kjo është gabim, lëllit? Na të këtë këna drejt me janë menime, e shirë me një ka tonë, së më fuq, që kër kush, që këtë emision, milion e shto me fuq. Tonë, njerë me po me kjo në sërfuq. Sëngjes, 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 Këtë do të me reagu dikosh që me smunat. Jetë lirë a usilë shumë mirë me të, mu të akimi për vetën ka përqy, su konë kesh. Në i sanë që ka kishë ndryshu? Jetë mirë e kohë. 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 Jetë Po, asë njohë nëse këmë shqyrë. Okej, Dard, javë tjetë e jenë po tjetë. Vesë që këmë po që po pak reprizën e këmë po në Instagram që kanë qitë këta fonë tëtë, me brekë që të këmë po, se në tjetër së këmë po, pëse në rajtë. A pëse Dard nuk e këshyrë ti? Se këmë shqyrë asë temi, për të kalëzaj. Po pëse jo? Se këmë shqyrë. Për të në nëzonë të që së mësona, po të në bëndë si janin për jetë. Si janin për jetë. A, se kom prej klip. Parlande kënë biografi, oh. Ba, të shku ma titullin, asë të pësu. Jasë, janë. Për shku ma titullin, jasë të titullin, asë të bitë. Jasë, bitë. Gjerimet janesëm, gjerimet janesëm, vazhdojmë prej pauzit, se pa dëmë një pauzit shkurt. Unë isha për detë të që lullet dhe dardi kështu kapën, ka ca fytën. Por nuk kanë pos nërë për leshe. Adim se nuk e hitimi do, se jetu që po dohet njone. Tani me njone s'mënesh. Unë s'mënë me njone për qëka ki gjerë. Opa! Adim që... A të kallë të diqka? Mësë më konë budolla, mësë më konë budolla i meq me hek për bëk. Ja, se kuptova, qysh me njonin së mënë se kuptova? E ka ndiko, ta kemi me veratin, dhe vetë. E, më ka ndiko, për që si fjali. Po, me që si fjali, normal, se ndikem prej Eldoradës. Eldorado, ja, përse me rekordi, është pjesa e kapakit, të rëpritje me barë. Ama, të që kjo puna, po më dohet këtë që të kje pak kënç për lullen edhe për dardin. Për shak se tha, nëse sësht, nëse se shkon budolla, i mesh me hik për bukë. Taj se i shrytën budoll, që me punu e cene. Në këtë rast, Luli edhe Dardi Këta që në budoll, e kjo show Bojnë show edhe bojnë reklamime për Moda City. Edhe kjo i mesh me kam bukë piti dhe. Po Po jo dhe si ty dvyn edhe Dardi edhe Lulli. Ja, si onë. Ja, një sekund, unë e... Me hi mes, largot njoni. Unë e zubim shumë nëse i ndoj, në dubim ndoj. Unë e voj për nejve e se kjo vetë i malo. Nga më shumë të thamë. Unë e më të unë e për... Me anë mi vetë juve dhe njoni largot, a me vetë. O, si unë nuk largot, më krana ko gjithë dëve. Se kopni, bro. Për qef. Se kopni. Për qef, ko e këta qef. Luli ka thonë që mrena bën për show. Apo, a ke thonë? Ta kem, ndarë, ke thonë që ti bën show shumë, ki qef me bo show shumë. Okej, unë për të kuptoj që ki qef me bo show shumë. Pit kena qef me bo ka pak show. Po të bëhë të bëhë. Po. Ta nuk është letë, se ku të kjo fjallë, në mi fanë, s'ku dojtë të duke pasë të bëhë. Po. Fanë. Te këqyrum apo kritikon... Apo kritikon...
Valioni, Lulin, qysh ma erë të kritikaj Valinin? Shu, edhe ku të bajsh presion, drillën me mushnime këtë, a dhe? Po, qashtu të është, edhe zarë nga të rinë që të shumë shpejt. A mo, a është drajt këtë është më të shumë, më ofendu dikon, për shumë? A? Veçpak, unë po kam pyetje shumë mirë. Le, le, ej. Veçpak, bashkëroni. Po gjithë super kam pyetjen. Bravo, çmëresa. A mundesh? A po veçpak. Për show, për me marr pak vëmendje, tash ti më çu me ofendu dikon mu për shembull, po lidha tona. Ti më çu më mul poshtë për me marr ti më shumë vëmendje. Ose unë po çu më thash ti, po çu unë e, sa dëm po çu unë edhe për çka më marr pak vëmendje. Mos ke shkuptuar kush jesh. Ti po të them. A shati si drejt unë? Për me marrë pak vëmendje me ju ofendu këtë juve, mi ju shoh, mi ju thamë që marrë. Qëta shë, mërëta. Ja ka biti ka pakin. Qëkë ke pyta shumë? Ale ta është kom bërë qymë. Që është në qëshka? Komi i që zoj pyjtjes. Komi këthi me pyjtje tjetër. E, gjurë në ka s'ka bëllë që unë e jam i forë dhe së sana. Bash pyjtje mirë ke. Seriozisht Çëndres. Televizioni e koketsan. Çëndres. Veçpak, unë kam folur. Ne bëjmë të gjitha ato ka. Veçpak, ona, po më le të folë, se unë do. Veçpak. Televizioni i ka shumë sana. Po. Pik sporti. Një ka vëmendjen. A e ke po emisionet tjera as ka bën çikat në mes vete? Si di emisionet? Sa ske kshu shumë televizor, çe pas jovi. S'kam kohë çu televizor më. Kaq. Por më bosh shoh na për televizion, ha? Më çuam shoh. Normal që do të mu, jo më shoh. Po do të më do të më shoh. Jo as më shoh, unë s'kam më shoh. As nuk më ofendo asnjë. Po ke shoh. Unë çeton në emision kur një temë, sot jam pjesë e programit, në fyrje ose një ofendim pe me smuni me mor. S'ka shoh. Po personazha të tjerë që më thon bën një pem bledit 10 minutë çe kujton ke të ke vendime ma mori mos më jeni punë jam këtu me editua mori do të mundi me tashu sa po vërtet po gjun spicek në jo kre okay çe këshir më më gjujt mua ë këshir më ul autoritetin tam to nuk mui se këto vesh lehen se ata klyshat e vogël a vetë po ato klysh është ofendim jo këtu jemi fjalën ardova më supozi fjala klysh është ofendim jemi të vogël për ta lojë diçka ti po gam këra takimi është shumë i mirë onë thash takimi është shumë i mirë vetëm me Luana mas tani ma na os la tani Bajmovic ja po shoj ta okay fol hajde ja te ka ja fol ja apo më fol ja ja a dëshë më vonë ja hey sa se kom ndru ekranin. Oh. Se kom ndru ekranin dhe listash, për duna me morë në finit dhe tjerë në me morë me ndrejtë. Hajtë s'ka posë shumë. Rasht e marrë në në. Okej, veç një sen qëto të thëmë se prej hajgareve dhe seneve që jom bo në Ismailove dhe prej mesajëve ku më kuptu që shumë konkurent atë Ismailove të mi këshurim video të reagimet. Qëto po e bëj një video për juve nëse e këshurim një qëtë emision? Po më nejqit video. Në emisionin e asëshëm, mos reagën një ndaj lullet. Qka dhe që thotë, mos gaboni me folë kërgjesh. Mos ja këtheni për ofendimet, mos ja këtheni përgjigjet, kërgjesh mos i këtheni. Hiq kërgjesh mos folë një të këshirëm që përragën. Bashk po du me po. Lene letë folë si budal, vetë që është letë i grajë dhe rinë. Jo vazhdani, fënjë jam me Valonin, ja fënjë me Qita, ja fënjë rrëth temës që është atë në emision që garantë këmë kom për tashni. Okej? Garantë. Mesajimi. Qërë është ideje nëse e mi këshirë një videot? Që gjatë natës e hinë live edhe skilon san pa thonë për produksionin, për mu, për Antigone dhe për krejt e tjerë. Po, atë kam dikut dhe... Thonë... Po, ja, në mëjme kërku folje publike ty, edhe atë se mund ka në ordoloj me do kesh kuptime kishe këthejet dikosh, e në isha dhe më thonë një farë probleme me të kisha, a me do në kumë kontrol, e? Sa që në terë para syve s'pa... Fajnë se janë subat, plusat. Plus. Bërë edhe jo pjesë, plusave të e bërë subscribe. Jam konë live nga të Berate dhe më thanë që është e mundë ndërë i dje ju ka shohë Berate. Po. Thash, po s'ko lidhe njerë ka kërku folje dhe nuk është që një namës me qu të rinia për shemëll u rejtë në mërëve. Qa... O ka bo në këtë emision, se cili hinë bon ka një live, bon ka një gabime dhe kërkon folje dhe krejnë drego. Ky tash është të thonë, ky dashi është të thonë, s'ka lidhe se ju ka shohë njerë ka kërku folje. S'ka lidhe që ka mytë. Falje. Ka ndrë falje, bëbës. Po, what the fuck? Pse i bëjnë që ato veprime edhe mas të i kërkejnë falje? Ma, Dorado, se Dorado, këtë duhet me godit fort. Ma, halonë se, halonë se këna përka po. Pro, ka hi live, i ka shak rejtë produksionin, ta është vjenë qëto ullet, edhe kjo e pëjtë pëmë kini shak, publikisht kom kërku falje. A, falje, bravo. E, nëse bëjnë i ka vërë më tartë mënë,
Gjithë që me bëni video të thonë publikisht kërkoj falje. Por pretendoj se jo. Do publikisht kërkoj falje çfarë me portal, me publikisht kërkoj falje. Publikisht kërkoj falje. A vesh pse na nuk pyoshtimën kontrata, si më shtin kontrata kur tinin ato live stream amas ne, gojja shtrajt keni me pagu. Mos mundi më mëson kur kërson kur spoli ka çfarë. Ashtu mirë. A vetë? Jet mirë. Para se më shku me bllokun e matë. Po ti papaj. Po ti gazu. Po spoli gjens. Ja, ej, fuck. Çka shumë si logo e toilet. Çfarë mendimi ke për logon e Ace me Lovit? Valla, të kisha mendim, se di, s'kam mendim hiç për këtë logo. World class. S'kam nuk kam logo, bro. World class. Ne ai ka mundsha me pizza. Çto, si më kuptos, po më duket se figura të vetes aty. Po më ha edhe vonë. Çfarë të thash? Ja se i vaf, se ti më kusht të nzon të hekni. Këtë logo, këtë logo më kam bënë me PowerPoint, mendoj. Ok, shtash është takimi i Beratit dhe Jerzës që vetë se e kina bora agimin YouTube, mirë për e kina bo me një live stream, nëse dëni me po atë live stream për e kina bo takimin e Beratit e Doradus me Jerzën, atër e kini linkon e tre në description post. Description edhe për përmbledhje, u kon takim kështë e interesant, edhe u kon takim i mirë, veç qa ka vlejt mu cilësu kështë që kina kesh i mkon hajgarët e flishta që i ka bo Beratit dhe Jerzës. Ka bo të fore. Te pesha me ndryshu të kalzëva, pak do sielje po, po me kohen e nësane që përmisoj nuk e bishka. Se Maica bluza ka qenë egoiste? O konë spontan. O konë Maica egoiste spontan. Unë e parë si një shaj shumë të keqë. So është egoist, po veshët egoist. Kështë që është qanja ma bujtë që egzistën, o normal që e respektaj të akim. Mu më do këtë që ka herë gutë e shpeti, tu të sajmë shajmë të shajmë se pek se kjo prone e jemi, a konsiderishe si një fa prone. Alo, ja, prone nuk ka se me kohen prone, kësha ble, kësha pëqit mi veti, po nuk ka prone, dhe me thonë dashiria fituet, nuk ble. Oh, Eldorado, dhe një një fjallë tjë. Eldorado! Që ka bërë? Dashnia nuk vlerë për të shumë. O, është mirë. Mire go, mire go. Po prapë të shëjë, unë e brida. Mire e rika pak. Të të shku, të e që me lovja, më mirë. Bravo. Bravo. Veç pak me politizo. Veç me me... Se ta zgje, djetë mos po marri në sponsor për partive. Kim ka përqin mirë. E vlerësoj, e di që e vlerësoj, po. E vlerësoj shumë, po. E vlerësoj. Po. E o dalëshën një o ja me dashni. A jo dashëri ja, jo. Gjollën duë që i për jo të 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 O jetë nuk ka pak, në titru në një shabedin. Unë e kom një shak, e kom një shishabar, jo që vëdu mi bu reklon, po kom i dyp goca me shumic, goca, që kom i avqit në tru dhe dhe mi avpjek pak tru, që shumë pa pjek, bre. Musa me e shumë! Shumë është dune! A bo një sam, se këtë unë këtë bëllaj, këmën të? E dorado të pojë kjo bëndës. Kam! Kam shkë i kinë në orë tjetër. Kam faki. Kam fakur. E që pëj? Later. Qyre tash, do me thoni replikë që e kom shumë interesant. Këto non-stop shtihen, se sa real jon, sa original, sa s'ka skenar, ane. Edhe gjdo herë kur bëjnë nëj kicks diçka, ashtu jetohen me o kom për show. Tash a jon të bo show, a jon real këto. Se si marim vesh. Oja, se ka e lezitë qëllë. Jo, po një shumë, po një shka që asu përshem të dhe, e toj një një përshohë. Po, ak ne i real, thoi njëna original. Do se në të vina jo real. Po, unë jëmë real. Se si ka përshem që jënë real ta, të në real o dojë. Ka në real o dojë. Ka në real o dojë. I dëshime mua. Ej, real e. U kërë real. E dhe ndishtë një të lef. Bërë një pytje qka është, qka dëmë me bo, tash mas 18. Ku gjo esh, vish të të mërë. Ka një ide, ka një ide. Qka të me bo të me jetën tome, pambarë? Jetën tome. Me jam të pregadit një muzik e publiku. Kong. Po, kong. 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 Po. Amo. Ai, ai, si dardo, le to zame. Sta tru karriera fatore. Okej. Na çto komen çkë, a gon editem çta çe pjesë dosh me prej. Okej, a gon editem çaj.
Çka do të bëhet me muzikën? Do të bëhet konga, do të jetë diçka me familje. Me. Me dragon. Çigun bon. One. S'po japim emra. Jan do që janë mirë me do video për pora. Po. Edhe kanë gjetë këta ky shkreti i ri, e kanë thirrë. Unë i kum shkruaj personalisht në Instagram atë. I kum thonë që nuk keni nevojë me marr fond pi dordit, se ju kanë fond ma juve, ju dish më kopi kum thonë. S'u kanë kthyer asnjëri përgjigje. Më kanë thonë akim mos i me një vllaj me mua. Unë jam kum çugishtin. Se smujtë ona. Që shto dard? Ku menu që e ka fjallin për mu këtu, mirë po jo, e kish fjallin për shpëtimin, e ke i shpëtim haj ose ndryshe që njetë edhe si bebe në YouTube, edhe shpëtime e ka qenë story në Instagram të tregu se qysh Lule i ka shkrujt shpëtimet për me hin live me të, edhe me munu me bo drama sa më shumë e dardin edhe me marë sa më shumë vëmendje. I kum pa qatë screenshot, edhe i kum pa qatë story, edhe që ku e kini nëse nuk e kini pa qato, edhe që kjo po të regon në dyqysh si në kundërshtim e fjallët e veta, si që ka tha dhe rishtash Lulin. E thash ma herët, tre kandidat të cilët kanë qenë pjesë audicionit, prej shumë kandidatve të tjerë, që për fillimi kemi ftu me qenë pjesë e kandidaturave për konkurent, të cilët ju du t'i votoni, këjti kemë bo mirë vesh, edhe na ka i herë bojë majgora që shtu nuk i kemi qitë ku me votu. A di pse? Për mjë japë edhe shansë juve. Më konë të tretë edhe njëherë këtu. Edhe tash prej votave të cilat do t'i bëni në faqen e First Channel në Facebook që ku kini këtu. Në Facebook bëni e një faqes follow në Facebook edhe shini aty se ku do t'votoni, do t'jetë pin postimi. Edhe prej tre emnave ju do të votoni se kanë kini qep me e pas në emision. E prej votave të juja, produksioni do të vendosë se cili do të jetë kandidat konkurent i arshëm i regull. Në njësën të ashtë i goni, i goni, mirë se u rikëtheve dhe i herë. Si gjitha, juve dhe konkurent tjerë. Mas fori për këm qep mja një zëtë kërkëj folje për trenerë, ka vesh një arsye është me ma folj mu gabimin. Sënë se këm ditë si kër këta që e dinë regullurën. Për ndryshë së këmbu në ajste lo erda me ronë sy, po unë një vasë shumë reper herë në kalu me kesh me katë pesha, unë qeshë një shtë njerës dhe djollë pësa ashtë. Unë erda me kazu që jem gentleman, një reper, unë kesh kuptu në që edhe sot ju morë pa vetë, po herë tjetër së sejshën të. Një orë me tesha 4 per, tash që i orë me tesha popullurën, për do më thonë që i vjetë dy gabime. A, i e konktor popullurë ashtë ka, si e për më qishë. Jo, pra i më shëllë sindit jem instrumentalis, për atë kostum e këm organën. A, të kanë njofë njerës, të kanë po? Po, më kanë njofë, në market, më që zhënë qishtë, po në rësha, kështë s'po mani. A e por me bledi shka në market, a ki nëjtë market kështu si marë? Market shkova me ekspozu rësha, kështë jo shkova. Në për ofta, jo, si hip në për ofta, mu palju si qipës ati, jo. Si gulash në nëjtë, me pri. E goni është gogja komik shtu. Po besoj që tash em një del edhe do të këqyën kush me votu, tek me votu. Votëm një lutën. Po, Drejnë, një se erë, drejnë një s**po, e mjë del edhe do të këqyën kush me votu, tek me votu. Votëm një lute. Drejnë, një se erë, drejnë një simpatik, busëshin ma bukën e ka pëj, djemë dhe të i këtu. Drejnë, no. Për shtype tuja të parë, ama se lisionit, kanë gjopë një ashtë klientat. Po... Më njën e ka pak si vizarë që jam shtë. Po normal më ka një pak ma shumë që ishin ka pak rrugës e sene. A të kishin po? Po, po, po po që shumë. A të pëlqej fama e për një hershme? Po më pëlqej edhe po që shumë. Mira? Mirë shumë. Po ki qef me të botu prap për... Kësha po sep. Okej, ta shojmë. Ska më redja. Rigoni të qërë! Që ka qenë super. Në Rigoni është të fitu. Dhe Rigoni. Super. Super. Qikat sot këvan super. Ska vredja. Qikat jenë super. Panderit. Super. Po t'nis. Oke, panderit. Edhe djemë djemë shumë mirë sonte, i përshinda s'ket. Shumë mirë ke, propozimet kënë për djemëve, miratimet kënë për qikave, dash, unë edhe ty në ambetët që të themi i natën e mirë. Natën e mirë, panderit, shumë për s'vegja. Ju duon. Ej, nga njës gati në ora kanon të 14 nga njës, ora është 12:37. Ja urum dit linje në dhe tardit edhe atë janë. Kështë që shikus fajmë dirit shumë që pas që të video dirit qëtash, ku me një sa ku me dojnë një ditën. Edhe një të në ko
Faleminderit krejve për mbështetjen, like-at, subscribe-at dhe gjithashtu prej krejve me mezhve këtu që kena bërë agimin, kini gjithë shka në description. Faleminderit krejve, a një kënaq? Faleminderit. Oh yeah! Very pleased. Very pleased. Për gjithë shka, Edhe Shimi, edhe tash me vjen Agungashi në Shkobat, Agungashi në Shkobat, peace.